Kina është zotuar se nuk do të pranoj kritika ose presion për lidhjet e saj me Rusin. Reagimi erdhi pasi Washingtoni paralajmëroi se do të mbaj Pekinin për gjegjes nëse Moska arrin të fitojë në Ukrainë. Kina dhe Rusia kanë të drejtë të angazhohen në një bashkëpunim normal ekonomik dhe tregtar. U përgjigje zëdhënësia e Ministrisë së Jashtme duke shtuar se ky lloj bashkëpunimi nuk duhet të pengohet dhe Kina nuk pranon kritika apo presione. Shtetet e Bashkuara kanë paralajmëruar Kinën se do të mbajë për gjësi nëse Rusia arrin të përmbush objektivat për pushtimin e Ukrainës. Paralajmërimi erdhi pas vizitës së ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov për rinovimin e premtimeve për bashkëpunim mes dy vendeve. Kurt Campbell, një zyrtar i lartë diplomatik amerikan, tha se ruajtja e paqes dhe stabilitetit në Europë ishte mision historikisht më i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara. Diplomati paralajmëroi se përfitimet territoriale të Rusisë mund të ndryshojnë ekuilibrin e fuqisë në Europë në një mënyrë të papranueshme.